Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në Sport News për mutërat e fundit nga bota e sportit. Titulli është dilema e fundit e këtij sezoni risi, ku vendosen edhe disa verdikte të rëndësishme. Një finale më vete zhvilloi pak ditë më parë Laçi me ekipin Armando Cungut që siguroi qëndrimin e elitë. Për Laçin dhe jo vetëm, kam kënaqësinë të diskutoj me trajnerin Armando Cungu sot në Sport News. Profesor, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën dhe urime për qëndrimin në Superiore. Faleminderit ju për ftesën. Mersi gjithmonë me kanë pranë jush. Profesor, më thuaj të vërtetën, a patë frikë në një moment, patë frikë se mund të mbyllej me dramë? Frikë, fjala frikë nuk ka se më pëlqen shumë me e thanë, që është e vërteta, po si kletë po, t'jam i nërgjeqëm. Nuk ka ndeshje futbolit ku një trajner mundet me e menu të fitu me, kur, absolutisht. Se futboli është shumë surprizus, nëse mund të thanë, për të mos thani i pa besë shpesherë. Nuk ka rëndësisë, dhe mos një ndeshje të rëndësisë veçanë, si që ishte dhe ndeshje e jonë, pa tjetë që nuk ka favorit për mendimin tim, pa rëndësi ka nëse luan me një ekip të ligës inferiore, apo jo, është më tepër që ekipi flamurtarit me emrin që ka, me fanelin që ka, nuk ka se ngjasote me një ekip të ligës inferiore, por një ekip i denjë për të kënë Superligën Shqiptare, kështu që sikleti edhe stresi pa tjetër që ishte prezent. Profesor, ju pam në lot në Korç pas takimit me Skënderbeun. Ka shumë e ndjeni këtë ekip pra Laçin? Pa tjetër që është hera tre që vinë Laç, kam kujtime shumë mira, kam kalu momente e zakonisht mira. Keni fitu trofe, keni kalu ture në Kupët e Europës, por mi gjitha jo që unë kam shumë për zemër, kam punën teme. Dhe natyrshëm që një farë mënyrët, kur unë përfshin jem në punë, jep gjithë shka nga vetja jemi dhe pa tjetër që i presë edhe një farë mënyrët, një farë feedback-u të mrapa, një farë shpërblimit. Stresi nuk ka një vogël dhe shtere mund të Laçit, thamë drejten, duke pas parasysh edhe problematika që kishte po kalot e ekipi, me rezultate, kështu që isha i bindun që do të kishim punë shumë të madhe për para dhe nëse mund të thamë kështu edhe konkurencija zakonisht madhe. Dhe gjatë cila u vret edhe në fushën e lojës të të nëshit, ose ma sakë fazin e kate, ku nisha prezent. Por si kurse mund të thamë se jam jashtë zakonisht i knaqën edhe për punën që kanë bëha djemë në këtë periullë me mu, një rritje të qëndrushme dhe të dukshme sa i përket edhe lojës, por edhe rezultateve. Një ekipi cili i kënë grëmëllu në është në pak të ekipën Super League në fazin e 4-16 pikë, të cilat janë të gjitha, e thamë e sinceritetin dhe me bine e plot, me plot djerës dhe mund të djemëve në fushën e lojës. Dhe kjo është një diçka që mund më ka bëha krenarë dhe më ka dhani knasi, si kurse më ka dhuru dhe këte emocionit e cilet dhe ju sa po i përmend. Profesor, ajo vjen keq pas sfides me flamurtarin, pati shumë ankesa, akuza, ishte Laçi ekipi më i mirë, e merituan realisht qëndrimin në elit? Pa diskutim, pa më të vogën diskutim. Ju besoj se keni kohë të shmo si gazetare, profesioniste, si kurse edhe unë kam kohë që i komunikoj me ju, me shumë knasi, dhe unë jam i tipi drejt për drejt dhe sinqert, nuk flas me dy gjumë. Apo, unë flas një gjumë, është e qalë gjumën e zemër, shtemë, atë këtë që ka unë në i me thanë. Dhe të thamë me sinqeritetin, më atë malë e kam shprej dhe për dhja, po për dhja në një emision tjetër, ku dhe i rikë sa i gjajet, sepse ka kënë gjithë shka ndeshe e lujtën në fushën e lojës, pas edhe një problemin më atë vogël në fushën e lojës, për te incidenteve që mund kënë pas tifozeit njëna me tjetën duke, nëse mund thamë momentet saktume duke kriju tension, po tifozeit gjithmonë në shkallë dhe stadiumit dhe asë dhe i lidhe nuk ka pas me fushën e lojës. I kam bëthi i reku i do, që i këtë të ketë sa do pak pretendimet, përsa i përket marrëvajtje së ndeshjes, me qëtësin më të madhe mund të hinë në YouTube, mund të ashoj ndeshjen sekund për sekund dhe mund të dhe i kisha aftu që të nëzjarin problematikat e cilet kanë pas. Sa herë që ka pas i farë incidentit apo tension më sakë në mesë, sepse s'ka pas incidente, tension mes të fuzerive, është nërhyn në albitat e ndeshjes, kapitenat e të dyja ekipeve respektive, si Ramadani për Floren, ashtu dhe Dajku për ekipin tonë, kanë shku të tifozerit për qetsu dhe loja ka kanë krejtësisht normale. Unë shifë një dhe gollat dhe jam i bindën që i Laçi ka meritu me plët meritë, sikur se edhe ka kanë bindës dhe dominus në këtë ndeshje. Mund të më thojnë flamurtari nëse ka pas në një mundësi i gollit apo në i rast asë edhe një të vetë. Më dhe gollë që e bame në vetë, në thamë drejtë, nuk e bani flamurtari. Me gjithë atë të meritën komplimentet i jashtëzakonshme, sepse nuk e pritë që i flamurtar tilë, të jemi sinqertë. Keni diskutuar, profesor, me drejtues të Laçit, a do të vijoni bashkëpunimin, a keni një projekt, po themi konkret?
Gjane cilët unë kam menu mas neshës direkt, falemderit Zotit që e mëllu me faqet barë, nëse mund thamë kështu. Ka kënd për të qetsu i herë dhe për të mos menu asë i gjane tjetër për ma gjatë. Thjesht për të qetsu dhe më nej gradualisht do kemë kohën e mjaftushme për të menu gjane. Ju jeni gati për të vijuar bashkëpunimi me Laçin? Unë jam i gati me punu gjithmonë, ku të ketë mundësi dhe ku të shofë që ja vlenë për të punu. Kjo është aja që unë jam i gati. Profesor, derdhët lot për Laçin, por të gjithë e dinë që zemra juaj është në Shkodër, të erdi keq që nuk shkua në finale, një tjetër sezon me shumë ëndra, por titulli vjen të jetë makth për vllaznin. Ma është të vërtet, thamë drejtën, mund t'jemë në njëzit në është atë pak që e kam besu, sinqerisht si mjetë që mund t'kjetë arë momenti për t'a që i kupi kampionat vllaznia mas shumë e shumë vitesh. Ishin shumë arsy, sepse e kisha këtë mendim. Gjithsesi, keqardhja normalisht i Shkodran, duke kanë edhe një pjesë sa do pak i kontributeve në klubin vllaznia si futbolist, ashtu dhe si trajner, por mbi të gjitha si qytetar dhe tifoz i Shkodrës dhe i vllaznisë veçanti normalisht. Dëshira ishte shumë e madhe për të ardhur në një kupë, sepse aty qyteti asaj tifozërie të jashtëzakonshme, do të them, i mungon prej kosh një trofe dhe futbolli në Shkodër është fe, nëse mund të them kështu. Dhe në këtë kontekst çdo qytetar jeton me futbollin në Shkodër, kështu që do të ishte i qeshia mjetor, nëse mund të them kështu, duke futur mbrëmje edhe mundësinë e 105 vjetore që ka pasi një të krijimi i klubit vllaznia. Do të kishte ka një gjë shumë e bukur e veçantë. Megjithatë, i tilla futbolli dhe vllaznia duhet vazhdojnë ta kërkojnë, duhet vazhdojnë të përmirësohen, duhet vazhdojnë të plotësojnë kundigjetin e saj në mënyrë që këto ëndër ta bëjnë sa më shpejt realitet. A mos ndoshta gabuan me ndryshimin e trajnerit në fund? A ishte kjo një arsye pse zgënjyen edhe këtë sezon apo kaq ishte limiti i tyre? Sepse në pak ndeshje në fund edhe trajneri ndoshta sa lojtarët të përshtaten në filozofinë e tij ndoshta kanë ndikuar pak te grupi. Në fakt, vllaznia ka bërë gabime që në fillim sezonit, për mendimin tim, unë kam shprehur publikisht, botënisht dhe nuk kam asgjë për të mshehur. Dhe ishte pikërisht ardhja e stafit të ri me kry trajnerin Osmani, pra Çadip Osmani, i cili bani një ndryshim radikal në cilësi, në lojë, por edhe në rezultate. Gjatë cilë nga një vllazni i cili rrezikonte për të kenë, nëse do të trenohet në Superliga, po jo, u bën një vllazni i cila u ofru në vendin e dytë, u ofru edhe me pikë, thujse e Ignatjes gradualisht, dhe ishte në lojë duke pas parasysh edhe skemin e Final Four-it për të kanë një potencial apo një rival i denj për të pretendu fitimin e titullit kampion. Dhe që ditësht, thamë drejten, pak javë, nëse mund të thamë shtu, pa u mëllë kjo sezon futbolistik, u bajnë në shimi tjilë, me të thanë drejten, zhjithë dhe normalisht që i takon pa tjetër drejtusa e të klubit vllaznia, por në momentet tjilë nuk i pash me shumë arsy. Një trajner me asë sukses, pa tjetër që do të ketë edhe në ju shilacen rezultate, sepse nuk mund vijoj një ekip futbolit, kur nësi vënd botës me fitore nga fillimi dhe në fundë, njërë absolute. Që që do të ketë edhe ju shilacionet e veta, por rëndësishme ishte se vllaznia ishte aty, fal ti trajneri dhe ati stafit. Cili do që të vide trajneri me shumë respekt dhe trajneri në aktual të vllaznisë. Donë pa kohë për shtatje, sepse nuk ashtë se ka gjithë njëti në grupë, njëti futbolista, apo njëti në filozofi, nëse mund të thamë në lojës, që i duhet pa kohë dhe kohë në dispozicion për të kryu për këtë për shtatje, nuk e kishte stafi aktual që ka ardhë i vllaznisë. Kjo në është nuk mund të kenë një ku pozitivisht për mendimin tim. Ndërkohë në finale, shkuan Ignatja dhe Partizani, si e shihni këtë ndeshje, profesor? Kush është favorit ndërmjet Ignatjes dhe Partizanit? Unë e theksova edhe më përpara që më bane pyetje në ndeshjes së Laçit me Flamurtarin. Në një ndeshje përfundimtare nuk ka kur favorit, sa do të ketë edhe diferenca mes ekipeve. Nëse flasim konkretisht për Ignatjen me Partizanin, unë e kam theksu sistematikisht dhe vazhdoj të theksoj Ignatja është ekipi më i mirë në Superligën Shqiptare dhe me plot merit e meriton titullin kampion, për mendimin tim. Por ashtu me këtë skemë, me këtë sistem, në një ndeshje të ke që s'ka mund të ndodhin. Edhe Partizani është një ekip i cili ka kualitete më rëndë, madje mund të them se ka edhe kontingjentin më të plot të Superligës Shqiptare. Kështu që do të jetë një ndeshje e hapur për mendimin tim, por prapë me pak favorit bëj Ignatje. Profesor, ju falenderoj shumë që ishit sot me mua në Sport News, ju uroj suksese dhe është kënaqësi që të dëgjojmë gjithnjë opinionet tuaja. Edhe unë ju falenderoj ju për ftesën dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj fisnike. Faleminderit shumë. Faleminderit.